do zgjedhja në 23 qershor është midis atë dashurisë dhe nacionalizmit primitiv. Midis atë dashurisë që ndërton ura, bashkimi, bashkëpunimi, zhvillimi dhe mirëqenie dhe nacionalizmi që hedh në erë çdo urë, duke lënë të vërshojnë jashtë tretërve lumenjt e urrejtjes për njëri tjetrin. Lumenjt e urrejtjes mbi cilat pastaj vozisin me bark Saliu me Josefinën. Kjo nuk është Shqipëria që ne duam. Shqipëria që ne duam është ajo që në 23 qershor do të rilindë me votën e shumicës dërmuese të shqiptarëve për të mos pasur më një veri dhe një jug të ndarë, po për të pasur një Shqipëri ku dhe veriu dhe jugu punojnë së bashku në të njëjtin flamur që është flamuri Ismail Qemalit. Çfarë nuk kanë marrë nga Shkodra? Kanë marrë gjithë besimin e pakushëzuar në gjithë këto vite. Kanë marrë gjithë mbështetjen së mbyllur në gjithë këto vite. Kanë marrë gjithçka, kanë dashur në gjithë këto vite dhe sot varfëria, papunësia dhe të gjithë treguesit e tjerë të mjerimit në Shkodër janë dy herë më shumë se mesatarja e Shqipërisë. Kjo është ajo që i kanë kthyer Shkodrës, në këmbim të besimit, në këmbim të mbështetjes dhe në këmbim të një paragjykimi të vjetër, të cilit shkodranët duhet i japin fund 23 qershor, paragjykimit se këta janë ata që ishin atëre, kurse këta janë ata që na erdhën më vonë. Po kush ju erdhi më vonë juve? Ju erdhën ata komunistët që ikën nga Partia e Punës dhe shkuan të bëjnë Partinë Demokratike, apo ju kanë ardhur këtu ata të cilët kanë një virtyt që politikën e kanë qëllim fisnik për të ndërtuar dhe jo mjet përfitimi duke shkatruar. Dhe çfarë Shqipëri duam ne për vete dhe për gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë, për gjithë pjesëtarët e familjeve tona që janë në emigracion? Një Shqipëri europiane apo një siklet kombëtar? Në sytë e gjithë botës, nuk guxon të takosh dot përfaqësues të vendeve mike, nuk guxon dot të takosh partner të këtij vendi, nuk guxon dot të hysh në një zyrë ndërkombëtare se më njëherë ndjen se çfarë sekëllie krijon Shqipëria e gënjeshtërt e kësaj qeverie, e kësaj qeverie që ju flet shqiptarëve për ditë për një mur bllokimi që do e shëmbi me referendum dhe bën sikur skupton kur i thonë nga të katër anët, lërini këto dhe mundohuni të punoni së bashku. Mundohuni të punoni së bashku, do me thënë që qeveria të punoni së bashku me opozitën, dhe jo që opozita të lutet qeverisë, se kjo nuk ekziston në asnjë vend botës. Dhe në ato vende ku ka bashkëpunim, bashkëpunimin e ofrojnë ata që kanë shumicën, nuk e ofrojnë ata që kanë pakicën. Janë ata që kanë shumicën që garantojnë bashkëpunimin dhe për pakicën, dhe në atë moment pakicat arrin të bëhen edhe ato kontribuese, por në kushtet tona kjo nuk ka ndodhur dhe nuk mund ndodh. Për një arsye shumë thjesht, sepse kjo qeveri ju thot shqiptarve, ne jemi vendi me zhvillimin më të madh në botë. Ne jemi vendi që jemi dytët mbas Gjermanisë dhe që jemi rrot më rrot me Kinën në rrugën e një transformimi ekonomik. Ne jemi vendi që kemi penetrimin e internetit më të jashtëzakonshëm në gjithë planetin, ne jemi vendi që kemi shëndetësinë më performante dhe kështu me radhë gjitha, dhe vetëm një problem kemi ne, që kemi opozit. Sikur mos kishim opozit, ne do ishim vendi më i lumtur. Mirë, po këtë kërkesë, jo vetëm nuk ja plotësojmë dot sot, por pas 23 qershorit, ne do t'ju tregojmë atyre dhe do t'ju tregojmë gjithë botës se çdo të thotë ti garantosh opozitës lirinë dhe drejtat dhe të bashkëpunosh me opozitën duke e afruar opozitën në bashkëpunim dhe jo duke i treguar opozitës dhëmbët çdo ditë dhe duke shfryr çdo ditë valë të tëra mlefin ndaj opozitës deri në turpe të pakonceptueshme për një vend normal,
ku kryeministri e ministra dalin nëpër konferenca shtypi me homolog të vendeve të tjera dhe shajnë opozitën e vendit vet. Kjo nuk bën vaki në asnjë vend botës. As në ato vendet që quhen botës tretë. Po këtu ne nuk jemi në botën e tretë, nga kjo pikpamje jemi në botën e katërt. Ka një pytje që ne e bëjmë gjithë, dhe ka shumë përgjigje për të pytje, që pse Shqipëria shkon sot në drejtim nga buar, dhe pse sot në këtë drejtim Shqipëria rënohet, vimësisht, dhe mbit gjitha ka një arsye themelore, mendoj unë, që Shqipëria është një vënd ku njerëzit e zakonshëm nuk i dëgjojnë asë njëri. Dhe ku politika është uzurpuar nga një grush njerëzish që pushtetin e vjedhur e përdorin për të vjedhur Shqipërinë. Kudo, në gjithë këtë rrugëtim të programit, kemi takuar njerëz nga më të ndryshmit, me halle nga më ndryshmen, me probleme nga më komplekset. Kemi marë mendime, kemi dëgjuar opinione, jemi munduar të kuptojmë se çfar nuk ka shkuar si duhet dhe çfar duhet përmirësonim në përpjekjen për ta shkruar programin. Por gjithë bashk i bashkon një pikë që ndjehen të pafuqishëm sepse askush nuk i dëgjon. Bëjmë një takim me invalidët. Ata kanë halle që mos i past as armiku, jo njeriu jot. Dhe me gjitha të halli parë që ngrenë është, po ju kur të vini në qeveri, do të na dëgjoni, sepse këta e hoqën edhe ligjin që detyron të qeverin që ti dëgjonte, duke i ftuar në komisionet parlamentare kur bëhet buxheti, dhe duke ju marrë mendim, pavarësisht se sa mendimet e tyre mund të ktheheshin në vendime. U doq duke i vënë benzin vetes një njeri që kishte vujt vitet tëra në burgjet e Mbrojtjes. U doq pas një greve urie shumë gjatë. Dhe pse i vuri flagën vetes? Sepse nuk ju realizuan ato që kërkonte? Jo, sepse nuk e dëgjoi asnjëri. Dhe ajo që të burgosurit politik në grevën e urisë, më thanë mua kur shkova t'i takoj, dhe nuk shkova me kamera, shkova për t'i takuar dhe për t'i dëgjuar, jo për të bërë propagandë, ishte, këta nuk na dëgjojnë, të paktën na thrasin të na dëgjojnë, të paktën të ulemi, t'i dëgjojnë dhe të na dëgjojnë. Dhe gjitha kjo përfundoi me një tragjedi të pashoqe. Ishim Kukës, në familjen e një polici të vrarë. I vrarën kryet detyrës dhe nuk i japin statusin e dëshmorit. Dhe gruaja e ve bashkë me tjatin e djalit vrarë, gjë e parë që thoshin nuk ishte pse nuk i japin statusin, po pse s'na dëgjojnë. Si ka mundësi që i kemi dhënë djalin këtij shteti dhe nuk ka një derë këtij shteti që hapet për të na dëgjuar. Çojmë letra dhe s'marrim përgjigje, trokasim dhe nuk na hapet dera. Kemi takuar shumë mësues dhe mësuese, dhe kjo është një histori e përgjithshme, nuk është historia e një njeriu apo e 10 njerëzve, që janë përzën nga puna. Janë përzën nga puna pavarësisht se në fshatra ku kanë dhënë mësim prej shumë e shumë vitesh, edhe kur ka qenë Partia Demokratike një herë një kohë në qeveri, dhe pavarësisht se janë mësues kompetent për shkenca, fizik, matematik, dhe zëvendësohen nga gjithë farë muzikantësh të Partisë Demokratike, që japin edhe fizik, edhe aritmetik, edhe fizkultur, edhe gjuhë shqipe, dhe që në fakt nuk i japin, se nuk shkojnë fare. Dhe ajo që gjithë ta mësues shprehen është, nuk na dëgjon njëri. Na vjen keq, sepse fëmijët e fshatit nuk marrin më mësime. Shkojnë
në klasë dhe s'ka mësus. Mësusit vinë njerë një avë. Njëherë për të taku fëmijët, njëherë për të marrë rogën. Një mjek në qendër shëndetësore e kam treguar dhe do ta ritregoj sa të mundem, sepse është tipike. Nuk është historia e një mjeku dhe një qendër shëndetësore, është historia e gjithë qendrave shëndetësore të Shqipërisë. Kur shkuam aty tha para 6 vjetësh, jo para 8, para 6 vjetësh, kishim autoambulancë, kishim shërbim 24 orë, kishim ilaçet e urgjencës, kishim ngrofje. Sot s'kemi asgjë nga këto. Por gjëja tha që më bën më shumë përshtypje është që parat janë. Pra kur shikon sa lek janë caktuar nga buxheti, nuk është se janë ulur. Atëherë si shpjegohet që me të gjitha para shërbimi është përgjysmuar? Ka një shpjegim, sepse gjysma tjetër ka shkuar në drejtim tjetër, jo më për kujdesin shëndetësor, për njerëzit nevojë, po për korrupsionin. Mirë po mjeku thoshte, s'na dëgjon njeri. Të gjithë flasim me vete, nuk i dëgjon asë njeri. Dhe në fund ditës, rënimi vazhdon. Shpesh herë, thuaj se për ditë, kryeministri thot, taksa progresiste është komuniste, taksa e shesh është kapitaliste, ku diun. Por problemi, për te i kësaj marzije, është që ju thuhet si për marzve keni i taks 60% mbi fitimin. Dhe vërteta është ndryshe. 10% me shteti, vetëm. Ndërkohë që pushteti, korupcioni, rrëshfeti, zvarritja administrative, gjukata, gjitha këto e bëjnë këtë 10% shumë herë më të madhë. Dhe ne kemi taku si përmarës që kanë arritur paguin dhe rinë 300% të nëzjerë nga gjepi. Se për si përmarësin në karënësi se qa nëzjerë nga gjepi. Nuk karënësi se qa shkon për shtetin dhe qa nuk shkon për shtetin. Në fund, kostoja e ti është kaqë. 300%. Dhe edhe ata si përmarës tonë, po nuk nga të gjonë njeri, ku të shkosh? Bile më mirë mos të shkosh, se kur shkon e ha më keqë. Se thonë erdhe prapë, na erdhe ca lek tira. Dhe nuk lejnë t'hikësh. Fideli përmëndi ata sportistët, po në gjithë punën e bërë për programin sportit, në gjithë Shqiprinë, kanë marë pjesë shumë kampionë, shumë njerës që e duan sportin, dhe që sot ndjenë shumë keqë, sepse jo vetëm për faktin si puna ime dhe si puna Fideli që nuk bëjmë do të sport vetë, dhe kjo është ndjenjë përgjithsisht e keqe, se fillon kupton që ke fillu të plakesh. Po, e kam fjallën për ndjenjën e keqe që nuk mund, nuk shef të rinjt që të bëjnë sport. S'kanë mundësi të bëjnë sport. Dhe gjitha sportist nuk kanë ardhë në rrugën e programit sportit si socialist. Kanë ardhë nga gjitha drejtimet, ka pas edhe shumë demokrat, ka pas edhe shumë paparti, ka pas edhe shumë se marë kur me politik e me parti, për një qëllim të vetëm, për dhënë kontributin e tyre. Dhe çfarë kanë thënë? Çfarë kanë thënë? Një mrekulli që u bë ky program, po mund ishte bërë me vite më parë nëse do na dëgjonte njëri, por nuk na ka dëgjuar njëri. E pra, sot jetojmë në një Shqipëri që nuk e dëgjon asnjëri. Dhe kur them asnjëri, kam parasysh ata që duhet ta dëgjojnë të parët, qeveritarët. Ata që duhet ta dëgjojnë të parët, ata që kanë shumicën në parlamentin e Shqipërisë, aty ku merren vendimet për Shqipërinë, aty ku merren vendimet për njerëzit e këtij vendi, për të gjitha profesionet, për të gjitha fushat, për të gjitha shpresat dhe ëndrat e njerëzve të këtij vendi. Dhe çfarë propozojmë ne? Ndryshimi i madh mes nesh dhe atyre është në shumë aspekte. Por një nga ato aspekte është që ne mësojmë nga e shkuara, nuk jetojmë në të shkuarën. Kurse ata nuk nxjerrin asnjë mësim nga e shkuara dhe jetojnë vetëm në të shkuarën.